Sali Berisha dhe Edi Rama kanë marrë një goditje të fortë sot nga Londra. Ish kryeministri po sulmon fort SPAK dhe ka futur në kaos kuvendin, ndërsa kreu aktuali qeveris po e ndimon në destabilizimin politik. Por për ambasadorin e mbretërisë së bashkuar, Alastair King-Smith, të dyja palet e kanë gabim. Diplomati britanik vlerëson se skenat me tymuese, zhurmues dhe blokimi i foltores nuk i shërbejnë demokracisë. Lloji i skenave që kemi parë në parlament nuk i përshtatet një demokracie moderne. Ne duam të shohim funksionimin e parlamentit dhe duam që të gjitha partitë apo fraksionet të bashkohen për të mirën e përbashkët dhe të kenë një bisedë civile për strukturat dhe procesin. Ne gjithmonë kemi nxitur që të ketë një opozitë efektive, një opozitë që mund t'i kërkojë llogaritë qeverisë dhe të mund të jetë gjithashtu një alternativë besueshme ndaj qeverisë. Kjo është diçka tjetër e rëndësishme për të ardhmen e demokracisë shqiptare. Këtë duan dhe meritojnë shqiptarët, tha ambasadori. Por roli i qeverisë, a duhet të jetë ajo më mikpritëse apo dialoguese me opozitën? Sipas ambasadorit, në fund ata që dëmtohen janë shqiptarët, pasi kaosi politik po bllokon investimet. Është vërtet e rëndësishme që secili të luajë rolet e tij dhe të marrë përgjegjësitë e tij seriozisht dhe të gjejë mënyra për ta bërë parlamentin të funksionojë, Tani është momenti, për ndryshe nuk do të jemi në gjendje të çojmë përpara këtë çështje me rëndësi që i keni identifikuar, por kjo gjithashtu ndikon në besimin e biznesit. Kemi folur me shumë investitor britanik dhe ndërkombëtar që duan të investojnë në Shqipëri, por ky destabilitet politik nuk e ndihmon. Pra unë dua të bëj thirrje të gjithëve që të gjejnë një mënyrë për të zhvilluar biseda, për të mundësuar funksionimin e parlamentit dhe për të mundësuar funksionimin e demokracisë. Tha King Smith në një intervistë për Vision Plus. Ambasadori u ndal dhe të drejtësia, a i ka folur mbi sulmet që Berisha dhe eksponentët të tjerë po bëjnë ndaj SPAK. Alastair King-Smith tha se ata mbështesin institucionin duke shtuar se korrupsioni është shqetësues. Ne mbështesim plotësisht SPAK-un dhe punën e tij të rëndësishme. SPAK-u duhet të lejojë të vazhdojë punën pa frikë apo favore. Ata janë një institucion i pavarur dhe kjo duhet të respektuar. Dhe sigurisht që krimi i organizuar dhe korrupsioni janë vërtet shkatërrues për shoqërinë. Ata ndikojnë në mënyrën se si mund të funksionojë demokracia, se si mund të funksionojnë institucionet. Ata janë në shkelje të sundimit të ligjit dhe qeverisjes së mirë, dhe gjithashtu lënë gjurmë në ekonomi dhe u mohojnë qytetarëve mundësitë që i meritojnë dhe u nevojitën njëkohësisht. Pra është shumë e rëndësishme që puna të ecë vërtet përpara në të ardhmen, tha King Smith. Sa i takon reformës zgjedhore, ambasadori kërkoi bashkëpunimin nga të gjitha palët.